Një tërmet me magnitud 5.3 është regjistruar mbrëmjen e sodielës në Greqi, ku epiqendra ishte 2 km në perëndim të Follorinës. Sipas raportimeve, dridhjet kanë pasur një kohëzgjatje të gjatë dhe janë ndjerë deri në Larisa. Pas lëkundjeve të tokës, qytetarët dolën të friksuar nga banesat e tyre, ndërsa shumë njerëz zgjodhin që natën ta kalonin jashtë. Fatmirësisht, nuk raportohet për të lënduar as për dëme të konsiderueshme. Ndërkohë, këto janë pamjet të publikuara të momentit kur nisin dridhjet e tokës, të cilat janë kapur kryesisht nga kamerat e sigurisë. Lëkundjet gjithashtu janë ndjerë në të gjithë Ballkanin Jugor, në Shqipëri, Kosovë, Maqedoni, si dhe në Bullgari. Në manastirë të Maqedonisë së Veriut është ndjerë më shumë ku qytetarët dolën në rrugë. Pamjet të publikuara tregojnë edhe dëmet që kanë shkaktuar lëkundjet.